Këshili i Europos interesohet për jetimin e qështjes e 21 janarit në prokurorin shqiptare. Gjatë mes ditës të sejntes ka vizituar ambjente e prokurorisë përgjithshme, një delegacioni i këshillit të Europos, i kërësuar nga Zodin Nils Muiznieks, komisioner për të dretët e njëriut. Delegacioni u interesuan në mënyrë të veçan në bje e curin e procesit të gjykimit të kse njarje, si edhe kërkuan informacion në birolin e komisionit e timor parlamentar për këtë rast, dhe nëse kanë dikim politik në etimin e kse njarje. Gjithashtu antarët e Këshillit të Evropës shprehin interesim për reformën në sistemin e drejtësisë dhe për çështjen e kufizimit të imuniteteve për deputetët dhe gjyqtarët. Matei duke shprehur kënaqësi për vizitën e këtij delegacioni, kryeprokurori Rama bëri një paraqitje të punës së prokurorisë shqiptare duke e vënë theksin tek angazhimi i këtij institucioni për të rritur profesionalizmin gjatë ushtrimit të detyrës në të gjitha halkat e punës së këtij institucioni. Zonja Arama u shpreh se prokuroria do të vazhdojë të punojë për zbatimin me rigorozitet të ligjit dhe shmangjen e çdo ndikimi jashtëligjor mbi organet e drejtësisë ndërse nga anë atyre antarë dhe delegacionit të këshillit e Europos, theksuan rëndësin e ruajtjes e pavarësisë e institucioneve.